Me mira ushtar vdesin çdo vit në luftrat e shteteve të mëdha si Amerika, Rusia dhe shumë të tjerë. Vdekjet e tyre kuptohet që ndikojnë te jetë keq në familjet e tyre, gratë, fëmijët dhe jo vetëm. Qindra dhe mira ushtar në anën tjetër ngelen të plagosur apo vdesin nga plagët e marra gjatë luftrave, dersa shkalla e vetvrasjeve të ushtarve pas lufte vazhdimisht rritet në këto vende. Po thuaj se 4 fish janë rritur vetvrasjet pas lufte, se sa në zonat e luftës. Alex ishte pikërisht një nga të plagosurit në Afganistan. Ai humbi të dy këmbët gjatë luftës, pasi u bashkua ushtrisë amerikane gjatë thirrjes pas sulmit të 11 shtatorit. Përpara se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më shumë video si kjo. Alexi la familjen e tij dhe të gjitha për të respektuar kërkesën e shtetit të tij që të bashkohet për luftë. A ishte programer dhe po punonte në një kompani të madhe programimi. Paguaj mirë, gjë që i lejonte një jetë shumë të mirë aso kohë. Në vitin 2001, a ishte 34 vjeçar. Ishte martuar me Dinën, dashurinë e jetës së tij dhe së bashku kishin dy fëmijë. Alen ishte 10 vjeçar dhe Sara 7 vjeçe. Ata kishin një shtëpi mjaft të bukur, ndërsa fëmijët shkonin në shkolla private. Alex dhe Dina takuan njëri tjetrin kur ata ishin në të 20-tat dhe gjetën gjëra të përbashkëta në dashurinë e tyre. Të dy dëshironin një familje, jetë të thjeshtë dhe të qetë, dhe mjaftonte dashuria dhe përkushtimi për njëri tjetrin që gjërat të shkonin mirë. Pikërisht për këto arsye, atyre nuk ju desh shumë kohë për të menduar për martesë. Gjërat rrodhën natyrshëm dhe dita më e rëndësishme në jetën e tyre erdhi shpejt. Pas një viti martes, në jetë erdhi fëmija i par, Alen, dersa më vonë edhe vajza e tyre, Sara. Por gjëra ndryshuan kur Alex mori vendimin t'i bashkohet ushtrisë, posaçërisht pasi miku i tij Adam vdiq ato ditë. Fillimisht Alex pa u menduar shumë, pa i treguar familjes së tij, aplikoi t'i bashkohet ushtrisë, por u refuzua. Edhe pse nuk i tregoi askujt për këtë, por gruan e tij ishte e qartë që ai do të bënte diçka pas vdekjes së mikut të tij. Kaloi ca kohë, lufta po vazhdonte dhe Alex vendosi të aplikoj sërish për t'u bashkuar ushtrisë. Këtë radh, përgjigja pozitive erdhi. Ai u gëzua që më në fund mund të kontribonte për vendin e tij, ashtu siç kishin bërë edhe gjenerata të tjera në familjen e tij. Rrugës për në shtëpi ai po mendoi se si do t'ia tregonte gruas dhe fëmijëve këtë vendim. Ai asnjëherë nuk iu tha që do t'i bashkoj ushtrisë, por gjithmonë bisedonte me gruan dhe fëmijët, që është obligim i gjithë secilit të kontribuojë për vendin, pa marr parasysh nëse pajtohemi apo jo me luftrat që shteti i bën. Por gruaja gjithmonë i thoshte që e vetmja gjë që mund të bëjnë është të luten për jetët e ushtarëve dhe asgjë më shumë. Alex e dinte që gruaja e tij urrente luftën, njësoj si çdo kush tjetër, kuptohet. Por Dina kishte edhe arsye më të forta për ta urryer luftën. Kur ajo ishte 4 vjeçe, ajo humbi babain e saj në luftë, dhe që atëherë ajo urrente gjithçka që ndërlidhe me luftën, pasi në atë kohë të rinjt nuk kishin zgjidhje për të shkuar në luftë. Ata detyroheshin, edhe nëse kundërshtonin, rrezikonin të përfundonin në burg. Shumë familje ishin teje të zhgënjura për faktin që djemtë, baballarët dhe vëllezërit e tyre u morën me forcë në luftë. Dhe shumë nga ta nuk u kthyen, ose u kthyen si invalid lufte dhe më shumë pasoja. Baba i Dinës ishte një nga ushtarët që nuk u kthye kur. Ai nuk dëshiroi ta lë familjen për të shkuar në luftë, por nuk pati zgjidhje. Dina ishte e bindur që lufta që do donte të shkonte burri i saj, nuk ishte më ndryshe se lufta në të cilën humbi jetën baba i saj, por aso kohë, ajo nuk mund t'ja thoshte askujt për shkak të kundërshtimit të njerëzve. Përfundimisht, Alex e ndau mendjen që t'i tregonte gruas së tij për vendimin që mori, por hasi në kundërshtim të madh nga ajo. Dina i tha: "Në qoftë se lëshon këtë shtëpi, mos u kthe më në të, sepse nuk do të na gjesh më." Alex u mundua që të arsyetoj vendimin e tij, por ajo nuk i dha asnjë hapësirë. Ajo ishte e vendosur, në qoftë se ai shkonte në luftë, martesa e tyre do të përfundonte. Alex e gjeti veten në një pozitë shumë të vështirë. Në njërën anë ai dëshironte t'i bashkohet ushtrisë, e në anën tjetër kuptohet nuk dëshironte të humbas familjen e tij dhe gjithçka që ai kishte punuar aq shumë gjatë gjithë jetës. Pasi u mendua gjatë kohë, Alex vendosi të shkojë në luftë gjithsesi. Por ai nuk ishte guxim të ballafaqohet me familjen dhe t'ua thotë këtë. Ai u largua nga shtëpia dhe la një letër për të dhe fëmijët,
duke ju thënë që ai e ka ndarë mendjen të bashkohet me ushtrinë amerikane, dhe një nga arsyet ishte humbja e miqve të tij dhe të njohurve gjatë luftës dhe sulmeve terroriste, dhe se gjithçka do të ishte në rregull dhe ai do të kthehej shpejt te familja dhe do të sqaronte gjithçka për vendimin e tij. Kur Dina gjeti letrën e burrit të saj, ajo ishte tejet e shqetësuar dhe zhgënjur nga mënyra se si burri i saj u largua, me gjithçka që ajo i kishte thënë më parë. Dina përfundoi në shtratin e saj duke qarë dhe gjithçka që kishin kaluar me burrin e saj për një jetë të tërë ju rikthye. Ajo nuk mund të besonte që Alex aq lehtë do ta shkelte fjalën dhe mendimin e saj. Pasi mori veten, ajo vendosi që mos t'ju tregoj fëmijëve për letrën e babait. Kur fëmijët u kthyen nga shkolla, ajo ju tha që babai është në një udhëtim pune dhe se do të kthehet për disa ditë. Në anën tjetër të botës, Alex ju bashkua ushtrisë dhe u vendos në Afganistan. Nuk ju desh shumë kohë që të kuptoj që gruaja e tij kishte të drejtë dhe që ai nuk po bënte dallimin dhe nuk po akmeret për miq që ai humbi. Ajo që ndodhte atje nuk kishte dallim nga lufta ku babai Dinës kishte humbur jetën. Ajo kuptoi që lufta është e shpifur, kudo që ajo të bëhet dhe për çfarë do arsye. Por ky nuk kishte problemi i tij vetëm. Pasi arriti atje, ai nuk mund të komunikonte me familjen e tij. Askush nuk përgjigjej në thirrjet e tij. Ai dërgonte mesazhe, letra, por kur nuk mori asnjë përgjigje. Për këtë arsye ai kërkoi që të kthehej në shtëpi, por kërkesa e tij u refuzua nga ushtria. Ai duhej të priste dhe të vazhdonte të luftojë derisa të lejohej të udhëtojë për në shtëpi. Alex ishte në depresion të thellë. Atë kishte marrë malli për familjen, për fëmijët, për gruan, por tani më ishte shumë vonë. Ai nuk kishte zgjidhje tjetër, por vetëm të pres kohën për t'u kthyer duke luftuar. Pas një kohe, ai u urdhërua të shkojë në një mision teje të rrezikshëm. Gjithçka që ai mban mend nga kjo betejë është britmat e ushtarëve. Ki kujdes, dhe më pas ai e pa veten në spital. Ku më pas u informua që ka shkelur në një eksploziv dhe ka humbur të dy këmbët e tij. Alex në shok dhe me lot në sy, ishte në gjendje të vështirë dhe gjëja më e keqe nga të gjitha këto ishte që ai nuk mund të thërriste gruan dhe familjen e tij dhe të kërkonte përkrajen e tyre. Ai e dinte që ata nuk do t'ja hapnin telefonin. Ishin të gjata për Alexin në spital. Ai mendoi për ata që i tha gruaja e tij Dina dhe ishte i zhgënjur pse nuk i kishte dëgjuar fjalët e saj. Pas një kohë ai u kthye në spital në Amerikë dhe pasi qëndroi pak kohë, e kthye në shtëpi. Rrugës për në shtëpi ai kishte shumë pyetje, nëse ende familja e tij jetonte atje, nëse ata e dinin çfarë ndodhi. Por kur u kthye në shtëpi, ai pa që ka ndodhur pikërisht ajo që gruaja e tij i tha. Ajo së bashku me fëmijët ishin larguar nga qyteti. Ajo i kishte lënë një letër ku i sqaronte që ata e lanë, njësoj si ai i la para një viti. Alex u ndjaq keq dhe i vetmuar, saqë ai po mendonte për vetvrasje. Ai po kalonte kohën i vetëm dhe në depresion, së bashku me qenin që e gjeti në oborrin e tij, i cili ishte vetmja gjë e gjallë në shtëpi. Qeni dhe Alex u bën miq të mirë. Qeni ishte shumë besnik ndaj tij dhe ndjente mërzi dhe zhgënjimin në sytë e tij. Një ditë derisa ai po flinte, një ajdut lokal u fut në shtëpinë e tij duke ditur që Alex është i palëvizshëm. Ai e pa atë si një viktim të lehtë për të vjedhur, por ishte qeni që shpëtoi Alexin. Më pas policia duke shqyrtuar kamerat e sigurisë arriti të kap hajdutin, e në anën tjetër, qeni u shpall hero lokal dhe pushtoi faqet e gazetave lokale bashkë me Alexin. Ishte pikërisht kjo ngjarje që arriti te gruaja e tij Dina, e cila ndjeu keqardhje dhe u kthye sërish në shtëpi për të kujdesur për Alexin, duke i treguar që ajo nuk e kishte kuptuar atë që ndodhi dhe aksidentin e tij. Por tani, ata kanë edhe një mik tjetër në familjen e tyre, qenin, që u bë arsye për të bashkuar një familje kaq me probleme dhe me kaq intriga. Miq, shpresojmë të ju ketë pëlqyer kjo histori. Subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo që i sjellim për ju pothuajse çdo ditë.